Përshëndetje të nderuar teleshikues, si gjithmonë së bashku në edicionin informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion. Mbrëmjen e djeshme, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Shqiptare, zoti Arben Ristani, ka prezantuar në takime të veçanta kandidatët për kryetar bashkie, në Konispol zotin Ismail Myrtaj dhe në Sarandë zotin Kreshnik Bozho. Për më tepër, le të ndjekim kronikën. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Arben Ristani ka prezantuar në takimet veçanta kandidatët për kryetar bashkie në Konispol Ismail Myrtaj dhe Kreshnik Bozho për bashkinë e Sarandës. Në prezantimet e kandidatëve të Partisë Demokratike merrin pjesë një numër i konsiderueshëm demokratësh të Konispolit dhe të Sarandës. Merrte pjesë gjithashtu dhe deputeti i Parlamentit Shqiptar Dashamir Tahiri, i cili u prezantua si demokrat dhe koordinator i fushatës së Partisë Demokratike për Sarandën, Konispolin dhe Finiqin, si dhe Osman Metalla. Haris Mema, kryetari Partisë Demokratike Dega Sarandë, në Konispol përshëndeti pjesëmarrësit dhe prezantoi Ismail Myrtaj si kandidat për bashkinë e Konispolit. Pas 2 orësh në Sarandë ai prezantoi kandidaturën e Kreshnik Bozhos, duke ju dhënë fjalën dhe të pranishve. Jemi sot këtu për të prezantuar kandidatin për kryetar bashkie të Sarandës, zotin Kreshnik Bozho. Është një figurë e Partisë Demokratike ndër vite, është një figurë e administratës publike të Partisë Demokratike. Është tashmë shumë i njohur në qytetin tonë, besoj është alternativa fituese, është alternativa e zgjedhur nga një proces i gjatë dhe paksa i vështirë me përcjene kandidatëve që bërë në strukturat e partisë, për cilën unë duhet të falenderoj të gjithë juve, strukturat e partisë, antarët, të gjithë ata që morën pjesë në të proces, po mbi të gjitha koordinatorin e Partisë Demokratike, zotin Osman Metalla. Në mbështetjen e tij na i bëri më të thjeshtë këtë përzgjedhje. Nuk kam asnjë dyshje dhe dua të falenderoj të gjithë kandidatët që patën ambicie për të qenë në postin e kandidatit të Partisë Demokratike për të bashki. Është një minjoje edhe ndaj atyre, absolutisht janë vlerat e Partisë Demokratike, absolutisht janë pjesa jonë. Më pas fjalën e mori zoti Osman Metalla. Ne si që jemi sot këtu për të bërë prezantimin e kandidatit për kryetar bashkie, por nuk do ta quaj kandidat. Kreshniku në fakt do të jetë kryetari i bashkisar. Dhe këtë gjë e keni dëshmuar ju, e kanë dëshmuar të gjithë qytetarët e Sarandës, edhe përse nuk ka filluar fushata elektorale, me mbështetjen e jashtëzakonshme që kanë shprehur në mënyrë të drejtpërdrejtë apo edhe nëpërmjet rrjeteve sociale. Besoj se jemi para një evenimenti jashtëzakonisht të rëndësishëm. Jemi para një fushate elektorale. Unë do të thoja fushatat janë një moment shumë i rëndësishëm, një moment vital për çdo qytetar. Sepse në këto fushata dhe në atë ditën e votimit, secili prej nesh vendos se cili do të jetë ai që do të administrojë këtë qytet. Vendos se cilët do t'jenë ata këshilltarët që do të drejtojnë këtë qytet. Ndaj dhe të gjithë duhet të mendojmë mirë, të gjithë duhet të gjykojmë mirë, të gjithë duhet të ftojmë të gjithë qytetarët e Sarandës që të mbështesin këtë figurë kaq të mrekullueshme, këtë figurë kaq të kompletuar për këtë qytet kaq elitar. Ky qytet ka nevojë për administrator të mirë. Ky qytet ka nevojë për një menaxher të mirë. Ky qytet ka nevojë për njerëz me shpirt artistë. Ky qytet ka nevojë për një qytetar. Dhe ku do të gjeni ne një qytetar më të mirë se sa Kreshnik Bozho? Është krenari të flas për juve. Ismaili do të jetë administratori për gjithë fshatrat Çame, u drejtuar deputeti Dashamir Tahiri pjesëmarrësve dhe njëkohësisht përcaktoi pozicionin e tij si deputet dhe përkrahas i Partisë Demokratike në këto zgjedhje. Ju falenderoj si demokrat dhe ne Çamët për demokracinë jemi. Prandaj edhe unë nuk ua deformova votën, tha në përshëndetjen e tij deputeti Dashamir Tahiri. Ju falenderoj njëherë të gjithëve. Si demokrat, dhe në qamë të rëgjëm demokraci i kemi. Prandaj dhe qëndrimi im ka qenë ky, nuk jau deformova votën dhe nuk jau peva zëmrat. Ta dhe unë kërkoj nga ju sot, që dhe ju mos pa deformoni votën dhe të matueni zëmrën, të bashkë problemi me fitoni. Më rëndë dhe gjithë e gjithë kësë marës në takim, naturisht në e këtë nga Konispoli, entuziasmi ishtë i madhë, unë shpesoj dhe besoj që unë dhe Kreshniku do t'jemë fitus në të garë, për t'i këthirë e për t'a bërë sa andë e kërës më blu, si të bërë të kërë Shqipëria. Sukses e Kreshniku!
Ne do ta marrim bashkinë Konispolit, u drejtuar sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani, demokratëve të Konispolit. Rama dhe socialistët nuk i kanë thënë ndonjëherë mirëmëngjes punës. Të gjithë treguesit tregojnë për rënim të vendit. Socialistët nuk kanë shembuj pune dhe djersë, vetëm shëmbëlltyra të Koçove. Tokat e Bufit kanë qenë në fond kompensimi dhe u morën me ligj me qëllim grabitjen e tyre. Për Kreshnik Bozhon, ka thënë ai, është figurë e PD-s në vite. Është figurë e administratës publike, është alternativë më zgjedhur. Sonte prezantojmë formalisht Kreshnik Bozhon për kandidat për kryetar bashkisë të Sarandës. Them formalisht, ka thënë Arben Ristani, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, pasi Kreshnik Bozho ka kohë që njihet e duhet për jush. Bozho është kandidati tipik për ne. Ata ofrojnë pasha të tipit Kokdhima. Ta nuk kanë respekt për njëri tjetrin. Rasti me kryetarin e bashkisë së Vlorë, por edhe me këtë të Sarandës. Formalisht qëllimi i takimit është që ne të prezantojmë zotin Bozho si kandidatin e Partisë Demokratike për bashkinë e Sarandës. Them formalisht sepse ju tashmë e dini, keni kohë bile që e prisni, sepse Niku ka kohë që ka qenë pranë jush, është djali i Sarandës, shoku i Niku juaj. Pa përsëritur ato që thamë para folësit lidhur me garën brenda partisë, sepse ashtu ka qenë vërtet e vështirë për të zgjedhur, por besoj që kemi bërë më të mirën dhe kemi ofruar kandidatin më të mirë, jo vetëm për mbështetësit dhe militantët e Partisë Demokratike, por për gjithë qytetin e Sarandës. Për mua, kur flas me juve, është e lehtë dhe e vështirë, në fakt, është e lehtë sepse njihemi dhe kemi biseduar sa herë me njëri tjetrin, po është e vështirë sepse më duhet të gjej dhe fjalë të tjera për të mos përsëritur vetëm. Megjithatë, sot është një moment shumë i mirë për ne, edhe të urojmë Kreshnikun për fitoren dhe të mobilizohemi me njëri tjetrin për të javën për fitoren. Ju falenderoj që më besuat mua, u është drejtuar kandidati i PD-s zoti Kreshnik Bozho pjesëmarrësve në takim. Në fushatën e Kreshnik Bozhos nuk do të ketë preferuar, ka thënë ai. Të gjithë për mua janë të barabartë. Në çdo tavolinë që uleni dhe të përmendni emrin e Nikut, dua të mburreni me mua. Jo kot, kam qenë dhe jam si kristali në çdo pozicion. Ndija na ka dhënë një durat shumë të madhe. Që fillon tani tash nga Vivari dhe mbaron afër Kasollës si themi ne. Dhe për gjithë të lloj pasurie, për gjithë të pasurit, për gjithë të aset, të gjithë bashkë, jam i bindur që ne do bëjmë më të mirë. Si ju e dini që unë to 4 muajt e fundit, kam kaluar momente jo të lehta, ju keni farë. Me gjithë ato, do të themi fjalë sot dhe do të largoj edhe kësa ere, për e të dytë modestin, do të themi diçka, në çdo tavolin që të uleni, kudo që të përmendni Nikun, dua të mbureni me mua. Jo kot, të të temë një shka që qysh 4 vjeqë që i ka nga shpjerime dhe dhe mësot që janë 20 vjeqë, nuk besoj se do dalë një njeri për para të thotë që ti një poshë. Më ke cënuar në personalitet, më ke cënuar në anë materiale, nuk më ke respektuar, nuk më ke dëgjuar, nuk më ke ndikmuar, kam qenë i akut dhe i pasër si kristali në çdo pozicion punë që kam pasur. Me qënë se kam dhe fatin e madhë të jem miki madhë i qemërve, miki madhë i lebërve, miki madhë i minoritarve, i brevdetasve dhe i gjithve i përmetarve, nuk i kam darë kur njerëzit nga janë dhe si janë, do t'i dua shumë për sëri si të tilë, dhe dua dhe uroj Zotin që dhe pas shumë e shumë vitesh pasi të kem qenë kryetar bashkije, të jem prapë kynë Niku dhe të mbeten këshu. Për zgjedhjet vendore të 21 qershorit, Pascal Milo, kryetari i PDS-s, i është rikthyer aleancës me Partinë Socialiste, ndërsa PPDN-ja Evangjel Dules do dali e vetme në zgjedhje.
Kryetari Partisë Demokracia Sociale Pascal Milo, pas negociatave të gjata me Partinë Socialiste, mori vendim të qëndrojë në koalicionin e majt për zgjedhjet e 21 qershorit. Këtë vendim vetë Milo e konsideroi të pritshëm dhe pse më parë është paralajmëruar krijimi një poli të tretë me disa parti të tjera që kanë qenë të pavendosura për pozicionimin e tyre politik për zgjedhjet lokale të 21 qershorit. Kreu i PDS-s theksoi se do të mbështesë kandidatët e majt ndërsa u treguai rezervuar lidhur me kërkesat që ai ka paraqitur para negociatave me PS. Ishte një marrëveshje që pritej pas negociatave të gjata me Partinë Socialiste, e cila është në vijim të marrëveshjes së nënshkruar para dy vitesh, ka thënë kreu i PDS-s. Milo deklaroi mbështetje të pakufizuar për PS-n dhe Aleancën e Majt. Ai theksoi se rëndësishme në këtë moment nuk janë kërkesat që ka secili aleat, por bashkëpunimi për një rezultat sa më të mirë në zgjedhjet vendore. Pjesë e dytë e marrëveshjes është bashkëpunimi i ardhshëm në pushtetin vendor pas 21 qershorit. Do të mbështesim të gjithë kandidatët e PS-s dhe Aleancës dhe do të kemi një koordinim të fushatës elektorale që të flasim me një zë dhe një program, ka thënë Milo. Ai tha se nuk do të ketë bashkëpunim për këshilltar bashkiak, por tashëm është rënë dakord për bashkëpunim pas zgjedhjeve. Teksa Milo finalizoi marrëveshjen me Partinë Socialiste, PPDN-ja mori vendimin përfundimtar për t'u larguar nga koalicioni i majt. Vendimi u komunikua zyrtarisht nga zyra qendrore e Partisë Bashkimi për Drejtat e Njeriut. Partia Evangjel Durres do të dalë e vetme në këto zgjedhje. Ndërkohë kryetari i PPDN-s ka nisur bisedime me Omonian për zgjedhjen e kandidatëve për zonat ku jetojnë tradicionalisht dhe në numër të konsiderueshëm pjesëtar të këtij minoriteti. Ndërkohë partia e Skënder Gjinushit është ende e pavendosur lidhur me pozicionimin e saj për zgjedhjet e 21 qershorit. Duket se Partia Socialdemokrate Gjinushit vijon negociatat me Partinë Socialiste deri në një marrëveshje përfundimtare. Pritet që të jepet vendimi përfundimtar lidhur me Partinë Socialdemokrate të Gjinushit. Një workshop me temë rritje transparencës dhe llogaridhënies për tenderimet publike elektronike në nivelin lokal është organizuar paraditën e sotme. Paraditën e sotme në orën 11 në restorant Paradis, Partnerët Shqipëri, Qendra për Ndryshim dhe Menaxhim Konflikti, mbështetur nga Ambasada e Vendeve të Ulta në Tiranë, kanë organizuar një workshop lokal me temë rritje transparencës dhe llogaridhënies për prokurimet publike elektronike në nivel lokal. Ky workshop është zhvilluar në kuadër të një iniciative që Partnerët Shqipëri po zbaton që prej janarit të vitit 2014 për monitorimin e zbatimit të ligjit të prokurimit publik dhe procedurave të prokurimit elektronik për tendera publik në bashkinë e Fierit, Beratit, Sarandës dhe Himarës. Mbas regjistrimit të pjesëmarrësve dhe fjalës së mirëseardhjes, drejtoria e programeve Partnerët Shqipëri, zonja Ariola Golli, mori fjalën. Si dhe në një konferencë lokale që do zhvillohet javën e ardhshme në Tiranë, me prezencën e shumë aktorëve të pushtetit qendror, pushtetit vendor, shoqërisë civile, do të bëjmë dije gjetjet e këtij raporti si dhe do të japim rekomandimet tona për përmirësimin e mbështetjes të sistemit. Me qëllim, si që është dhe qëllim e projekt. Ndërsa kryetari bashkisë zoti Çipa pjesëmarrës në këtë takim u shpreh. Jemi në monitorim për të parë se si zhvillohen prokurimet publike në bashkinë e Sarandës dhe të dëgjojmë pastaj të workshopi lokal nga që zhvillohet sot Sarandë për rezultate dhe si do vazhdojmë në dersa të pet aktivi komtarë që ne do të bëjmë në Tiranë. Në ka ndihmuar shumë si vendoret për të rritur transparentësën tonë, ne vërtu i përmuaj që gjatë kësaj periode ne njësine përkrymme publike e kemi ndarë si strukturë më vete me specialistë të kualifikuar. A ka qenë nga gjithë Shqipëria, vitë masi që ka qenë në gjitha këtorë prokurime që ne kemi bërë. Synimi kësaj iniciative ka qenë për qeverisjen e mirë, parandalimin e uljen e korrupsionit në qeverisjen vendore si dhe rritjen e efikasitetit të prokurimit publik elektronik përmes rritjes së transparencës dhe përgjegjshmërisë. Në këtë workshop ishin të ftuar të mirin pjesë përfaqësues të lartë të pushtetit vendor, biznesit, shoqërisë civile, medias e tjerë. Të ftuarit dhe folësit kanë diskutuar për gjetjet kryesore të një studimi të realizuar me operator ekonomik rreth nivelit të kënaqësisë së tyre mbi sistemin dhe procedurat e prokurimit elektronik në tenderat publik, problematikën e ndeshur gjatë përdorimit të tij si dhe rekomandime për përmirësimin efikasitetit të shërbimeve dhe rritjen e transparencës. Rekomandimet e dala nga diskutimet e këtij workshopi së bashku me rezultatet e workshopeve të tre bashkive të tjera do t'i bashkëngjiten në raportin të studimit të monitorimit i cili do të bëhet publik së shpejti. Portalet britanike vazhdojnë të reklamojnë pushuesve Shqipërinë si një nga destinacionet më tërheqëse turistike për vitin 2015.
Portalet britanike vazhdojnë të propozojnë Shqipërinë si një nga destinacionet më tërheqëse turistike për vitin 2015, duke ju rekomanduar pushuesve si një prej vendeve që duhet të zgjedhin. Portali prestigjioz britanik i udhëtimeve dhe modës, Stylist Co.uk, e ka renditur vendin tonë të tretën në 5 destinacionet më të mira si mundësi për të kaluar pushimet verore. Shqipëria renditet e treta pas Marsejës së Francës dhe Portos së Portugalisë. Nga bukuria jashtë radarit e rivjerës shqiptare tek qytet porti i lulëzuar i Marsejës, tani i arritshëm nga Eurostar, shkruan portali britanik, Shqipëria cilësohet si vendi më i mirë për plazhet me bollëk që ka të gjitha bukuritë e bregdetit të Mesdheut, por me çmime më të arsyeshme. Sipas artikullit, vendi ynë është shpallur si sekreti fundit i Europës, ku turistë nga Italia dhe Ballkani vizitojnë shtrirjen e lavdishme prej 120 km të bregdetit në jug perëndim të vendit prej vitesh. Theksi vihet tek riviera midis Vlorës dhe Sarandës, mbuluar me një peizazh të gjerë e të thyer i pasur me agrume dhe plantacione ulliri, laguna të fshehura dhe plazhet të izoluara. Ushqimi është një përvojë e lirë dhe e kënaqshme, një vakt i përzemërt në restorant do t'ju kushtojë me ekuivalentin e rreth 9 sterlina, thuhet në artikull. Turistët këshillohen të shijojnë veçanërisht plazhin e Ksamilit dhe atë të Dërmiut. Po ashtu vizita emocionuese sipas artikullit janë ato në parkun kombëtar të Llogaras dhe në qytetin antik të Butrindit. Në artikull thuhet se pas një dite plazh, asgjë nuk mund t'ju shijojë më shumë se një gotë e ftohtë të bira Korça, një prej markave më të njohura të birës në Shqipëri. Vendi ynë në këtë klasifikim ndiqet nga Mala e Spanjës dhe Cagliari i Italisë. Policia e Vlorës ka zgjesuar 812 fidan lëndë narkotike të tipit cannabis sativa në fshatin Dhërmi. Janë identifikuar dhe 812 fidan të tjerë kanabis në Vlorë. Blu të qytetit bregdetar në vijim të operacionit anti-kanabis kanë mundur të zbulojnë edhe më pas të azgjesojnë 812 fidan në bim narkotike të fshatit Dhërmi. Droga u gjetë në vendin e quajtur Lamgadhë në një zonë të thellë e të pyllëzuar. Bimë narkotike me larësi 3-10 cm ishte vendosur në kubik gati për të mbjellë. Policia po punon për identifikimin e autorëve ndërsa materialet ju referuan prokurorisë për veprim të mëteshëm. Një ditë më parë policia e Vlorës sekuestroi 250 rrënjë kanabis në banesën e 48 vjeçarit me iniciale TL në fshatin Drithas, i cili u vu në prangat e policisë. Në videolajmin e sotëm do të shihni një eksperiment social, se si sillen njerëzit kur një i pastreh ju ofron kalimtarve para. Në një eksperiment social është treguar se si sillen njerëzit nëse një i pastreh rrin në rrugë dhe u ofron atyre para. Reagimet janë tronditëse dhe aspak njerëzore, madje shumë të këqija se sa kur dikush lyp para. Videoja tregon se si e projektojnë veten njerëzit, ata që japin si më të mirë dhe ata që marrin lëmosh si të braktisur nga jeta. Madje në video një burr me arrogancë drejtohet lypsit se ai ka aq para sa ta blejë atë. Duket se ajo që vlerësohet më pak në ditën e sotme është mirësia, e cila mund të vijë edhe nga njerëz që ndoshta nuk ja kanë dalë dot mban, siç ata të tjerë të jenë të suksesshëm. Në fund të ditës edhe një i varfër mund të jetë shumë më i pasur, në varësi të asaj se çfarë ka në shpirtin e tij. Por për më tej le të ndjekim videon. Excuse me. I want to give this back to you, but I want to thank you so much for that. You're on camera right now and I just want to thank you. God bless. Okay, well, here. Here, buy yourself something nice today. Are you trying to be funny? Man, I wish I could help you out, bro. I got some water or something. How about I help you out today? Looks like you need it, so. You want to give me money, man? Yeah. F*** you, prick. You're going to take my money, then call me a prick? Sir, sir. Like my sign says, no one has ever gone poor by giving, and I have all that I need in life, so I want to give back. God bless. Okay, much all you have, and you want to give to me? Yeah. God bless. Are you sure? Yeah. Have a good day. You know what? I have all I need too. So whatever, I'll get you. You're gonna give me that? Yeah, all that, man. Just 'cause it's messy, man. It's so positive. Oh, no, I'm good, man. Thank you. No, but look what my sign says. No one has ever gone poor from giving, and I just want to give back to you. Oh, okay. Well, let me give you something. You see that? That's a Benz. You gotta earn your way up, pal. That was the most pretentious thing I've heard today, and I've been doing this all day. Thank you. C-class, baby. C-class, nice, bro. Yo, but how much money you got in your heart? Sounds like you're pretty broke. C-class. Oh, that's so nice, bro. How much did you pay for that?
About $50,000. Oh, you got money, bro. Congratulations. Dude, you need to humble yourself, man. Life isn't about money, bro. I'm not even freaking homeless. I don't care what kind of car you drive. I don't care if you have a black card. Ruined my whole freaking mood. We're done with this video. Let's go. Të nderuar dërgues, ndoqët edicionin informativ të ditës, ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.